Pjesën kryesore more. Janë null kanalet, kush dorë nuk po. Situata është shumë e vështirë. Sot për sot. Mram kam naj gjithë natën, kam naj qut, e më ka hi deri në dy dhomat, ujt, edhe në koridor. E pa me se po bëhet vështirësi, ke marrë komunën në telefon, më ka ardhë komunën urgjent, e një sahati mas mesnatet. Edhe më ka ardhë, më ka mu, ashtë, shihni se nuk po ke mundësi me hi, kanë hu thasë të dera e shpis, edhe në kjo tha se po shoh vime nxirrin për jashtan. Bagtini kam qitë e kam qua në lagje të kojshia se kishëm. Nuk mu ishëm me lanë se më hini ujtë në atë nërtesën e vetë. E lajmën. A bëjmë edhe i video pak. Unë ka dalë që shma mu, kanë vënë në blloqet, kanë vënë gjanë, kanë vënë këtë ka zyrë, së kanë dy. Mjetet dhe njerëzit vazhdojnë me A, ofa! Ku rrinë pa, pa i mjetet? Situata sot mund të jetë se shumë, shumë, shumë ma mirë se që ka kenë, që kemi përjetu. Lene nesër e kemi nejtë jashtë nëpër makina. Baktia janë jashtë. Sot mashtrojmë mbi 600 krenë dele dhe qingja, krejt janë n'mëshirë t'Zotit. S'keni një vend ku t'i çoni apo? Jo. N'ndihmë t'Zotit. Ta natë në gjatë me to Jashtë. në asfalt. Dele dhe qingja rrezikojnë. Stalla është e përmbytur, stalla me 100 këndar kollomosh, me himi po mren që i kam i ujt. Boll jam mundu sot dje me telefonata, mos po gjej dikun me i fut mren, nuk ka.